Atëre, miq të dashur, ky është një projekt cilën jam duke punuar për momentin dhe do mbarohet për 2-3 ditë, por vazhdimin e këtij do jetë në YouTube. Kam shumë nevojë që të vizoni faqen time, kanalin tim atje, më fal, sepse ka kaluar shumë pasiv, nga që po merrem më shumë me TikTokun. Është një aparat që shumë mekanik, motorist e njohin, por ky është që i bër vet dhe është shumë i fuqishëm. Çfarë është ky? Një pastrim me ultrasonik 450 watt. Në formë industriale. Shumë i fuqishëm për pastrimin e injektorëve, distributorëve, çdo lloj pjese elektrike, mekanike, çdo gjë që ka vrimë dhe është e pamundur pastrohet. Me solucionin e duhur mund të pastroni gjithçka. Do bëhet një kasë, do vendosen freskuset dhe shpjegoj funksionimin. Bile do bëhet një test si mund të pastroj. Është ndryshe nga aparatet komerciale që shiten random. Do shikoni rezultatin. Të lutem shikoni vazhdimin në YouTube, te kanali im, për shkak se po merrem më tepër me TikTokun, e ka lënë pas dore, por e kam shumë nevojshëm. Të ma vizitoni kanalin, më bëni like videove edhe të vjetrave, sepse po më kalon në formë pasive një kanal që me zi e ngrita. Për 3-4 ditë ju premtoj që do shikoni funksionimin e këtij aparati. Do jap detajet, kostën, gjithçka. Është për të gjithë motoristët e rinj, mekanikët e rinj, është shumë i nevojshëm në çdo lloj servisi. Për 2-300 lekë mund ta bëni të juaj një të tillë. Është shumë krah për persona që duan të pasojnë karburator, distributor. Në vazhdimin e montimit të lutem ndiqeni në YouTube.